Imagjinata dhe arti është aktiviteti që u zhvillua në sallën e Ministrisë së Kulturës në Tiranë. Në këtë aktivitet, morën pjesë nxënës të vitit të dytë të pikturës Dega Tekstil me mësuese Ila Gjinaj të shkollës artistike Prenk Jakova të qytetit të Shkodrës. Pjesë aktivitetit ishin edhe studentët e degës së psikologjisë të Universitetit Luiz Gurakuqi të Shkodrës. Prezantimi u bë nga studiuesi i artit, shkodrani Çamil Gjyrezi. Sot i kemi bashkuar pak pikturë, pak teori dhe pak muzikë. Shpresoj mos ju mërzisim. Por kam dëshirë për pjesëmarrje në aktiviteti ishte konceptuar në formë teorike dhe të natyrës së performancës. Nxënësit e degës së tekstilit prezantuan veshje dhe maska të punuara me shumë shije. Aktiviteti kishte për qëllim anën teorike dhe aplikative të artit të pikturës dhe muzikës. Në këtë aktivitet studiuesi Gjyrezi prezantoi edhe disa këngë qytetare shkodrane dhe foli për rolin e imagjinatës në krijim të rinë muzikore.